Yta pjesmarjes në forumin ekonomik në Delfi, Kurti e falendroi ministrin e jashtëm grek për përkrahjen e vazhdueshme ndaj Kosovës në proceset integruese. Gjatë takimit, ndër të tjera u diskutua dhe për zhvillimet e fundit në vend, rezultatet dhe rëndësinë e mbajtjes së zgjedhjeve në katër komunat veriore të Kosovës e nevojën për zbatim të plot, pa vonesa dhe të pakushzuar të marrëveshjes me Serbinë dhe për pritjet e takimit të nivele të lartë politik më 2 maj në Bruxelles me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian.